Kanali Naunkus që ndodhet midis lagjes 1 maj dhe 24 maj në Vlorë, është kthyer në vend grumbullim mbetjesh urbane. Ky kolektor nuk pastrohet prej kohësh, duke u mbuluar nga shkurret dhe mbetjet, e ndërsa tashmë është kthyer në rrezik edhe për banorët. Ky shtet është shteti mbarorë, kemi 30 vjet që votojmë për Edi Ramën edhe azgjësje, kështu kalon. 30 vjet. Atje në kryet kanalit, vetë të vinë të shikoni, e kanë mbushur me shmeturina, zhavor, laç, e kanë bërë, e kanë blokuar, që të bëjnë rrugën për ashu, për ato stradë. Asnjë ndërhyrje nuk ka pasur për pastrimin e kanalit, teksa banorët shprehen se problem kryesor është mungesa e koshave për hedhjen e mbetjeve. Duhet bile të ishte pastruar, jo të pastruar, po të ishte pastruar. Të ishte pastruar. Keni merak nga gjarpinjt, nga... Po dhe sa vinë era aty një paletja të mabe, të shkojmë nga të poljarë. Gjithë këj pisli këtu, edhe një koshë, a një koshë këtë këtu. Një koshë, edhe këj nuk funksionon. Ja, edhe mushet këtu, këtu, gjithë makina që kalen këtu i hedhën beturinë. Ky kanal është kolektori kryesor i shkarkimit të ujrave të zeza në Vlorë, që shërben për qarkullimin e ujrave të zeza nga zona e Babicës deri në hidrovorin e Vlorës.